Demokratët u paraqitën të shumë në numër në Komisionin e Sigurisë për të bllokuar zhvillimin e mbledhjes. Këtë herë kishin një arsye të dyfisht, jo vetëm mosbindje civile brenda parlamentit, por edhe rendin e ditës ku për shqyrtimin ishte futur marrëveshja për emigrantët me Italinë. Në pamundësi për të bindur demokratët, socialistët ndezën platformën Zoom duke kaluar online. Taulan Balla bëri prezantimin e aktit, duke u shprehur se në kampin që do të ndërtohet në gjatër të Lezhës, nuk do të mund të qëndrojnë më shumë se 3000 emigrantë njëkohësisht dhe se atyre u ndalohet dalja. Por çfarë ndodh kur ata ratisen? A mund të marrin azil në Shqipëri? Nuk ka kërkesë për azil në Republikën e Shqipërisë. Nuk ekziston asnjë mundësi që një nga 3000 të qëndrojnë në Shqipëri. Nuk ka asnjë mundësi. Duke vlerësuar edhe ato që thatë ju, që sikur të kishte dëshirë, nuk ka, është e pamundur. Marrëveshja nuk e lejon gjë tjetër. Opozita e cilëson këtë marrëveshje si antikushtetuese dhe oponencën juridike zgjodhi ta bëj kryetari i Komisionit të Sigurisë Nasip Naço. Kënden ka shkelur kjo marrëveshje. Sigurisht që marrëveshja i respekton denin 121 paragrafi 2 të kushtetutës. Kjo marrëveshje respekton me drejt ligjin për marrëveshjen ndërkombëtare. 39 pene ka kjo marrëveshje. Cilën ne kemi shkelur nga kjo marrëveshje? Nga ky ligj. Asnjë. Cilat nga nenet kemi shkelur për konventa ndërkombëtare? Asnjë. Në mungesë të demokratëve, marrëveshja gjeti konsensus në miratimin e saj në parim. Tashmë akti do të shqyrtohet edhe nga Komisioni i Ligjeve, përpara se sa të shkojë për miratim në seancën plenare të 21 dhjetorit. Lufta mes dy grupimeve në Partinë Demokratike u zhvendos këtë të martë në gjykatën kushtetuese. PD zyrtare dhe rithemelimi dorëzuan dy paditë ndryshme kundër marrëveshjes Rama Meloni për emigrantët. Edhe pse objekti i padive dhe kërkesat ndaj gjykatës janë të njëjta, dy grupimet vendosen që të tregojnë ndasitë edhe këtë herë. Pas paralajmërimeve me deklarata, Partia Demokratike Zyrtare dhe Rithemelimi kanë zyrtarizuar padit në gjykatën kushtetuese kundër marrëveshjes mes Shqipërisë dhe Italisë për emigrantët. Dhe angazhuar. I pari ishte deputeti Kreshnik Çollaku i grupimit të Bashës, që njoftoi nga Selia se Partia Demokratike Zyrtare kishte depozituar kërkesën ndaj trupës kushtetuese. Shqyrtimin e papajtueshmërisë me kushtetutën e Shqipërisë të marrëveshjes së nënshkruar nga Këshilli i Ministrave të Republikës së Shqipërisë dhe Qeverisë së Republikës Italiane për protokollin në fjalë. 2. Pezullimin e procedurës parlamentare për ratifikimin e protokollit në fjalë. 3. Deklarimin si të papajtueshme me nenet 3, 4, 7 kushtetutës dhe të ligjit numër 43 fraksion 2016 për marrëveshjet ndërkombëtare në Republikën e Shqipërisë, të marrëveshjes së nënshkruar nga Këshilli i Ministrave të Republikës së Shqipërisë dhe Qeverisë së Republikës Italiane. Pak minuta pas kësaj deklarate, në dyert e gjykatës kushtetuese trokiti edhe deputeti Alindita Metaliaj, e cila në emër të grupit Bardhi Berisha dorëzoi padinë e firmosur nga 28 deputetë. Ne kemi kërkuar deklarimin si të papajtueshëm me kushtetutën të protokollit ndërmjet Qeverisë së Republikës së Italisë dhe Këshillit të Ministrave të Shqipërisë, që ka të bëjë me protokollin për forcimin e bashkëpunimit në fushën e migracionit. Po ashtu kemi kërkuar dhe pezullimin e procedurave për ratifikimin e protokollit ndërmjet Qeverisë së Republikës së Italisë dhe Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë. Marrëveshja firmosur nga Edi Rama dhe Giorgia Meloni ka marrë pëlqimin e dy qeverive, ndërkohë nga kjo e martë ka nisur në parlament dhe procedura për shqyrtimin e saj dhe pritet që të votohet në seancën plenare të 21 dhjetorit. Padinë dorëzuar nga Partia Demokratike zyrtare në gjykatën kushtetuese, Sali Berisha e konsideron si zhurm kundër opozitës. Në një konferencë për mediat, kreu i rithemelimit tha se Basha nuk është opozitë, por vegël që përdoret nga Rama. Nuk ka tallje më të madhe se të konsiderosh braven opozitë. Prandaj, nuk duhet që të përdorim termat që nuk qëndrojnë. Nuk duhet. Nuk është opozita. Është vegël, bën që thonë, kaqë. A i mendonë se mu zhurmoj në këtë mënyrë, a i zbatonë porositë e Taulant Balës, ka që më gjithë punë, se dhe Rama ta një sjavarë shumë se ka ngërku Taulantin me te.
Sot mbidhet sekretariati i etikës, ndërsa Partia Socialiste ka kërkuar përjashtimin e disa deputetëve demokrat pas kaosit në seancën e fundit kuvendit. Do të lidhemi më njëherë për të mësuar më shumë me gazetarin Adysjen e Anesti Baramema. Anesti, përshëndetje, atëherë cilët janë deputetët e Partisë Demokratike për të cilët kërkohet pra përjashtimi? Janë 6 deputet të Partisë Demokratike që Partia Socialiste kërkon përjashtimin e tyre nga seanca e radhës, por edhe për në seancat vijuese. I pari është deputeti Flamur Noka, i cili ishte edhe zëri më i zëshëm në këtë seancën e të hënës, ku ai ndezi flakadanët dhe u përball edhe me gardën. Po ashtu, kërkohet përjashtimi edhe për kryetarin e grupit parlamentar Gazmend Bardhi, për deputetet Albana Vokshi dhe Zojin Elda Hoti, për deputetin Edi Paloka, edhe këtë herë socialistët kërkojnë edhe përjashtimin e Berishës, pasi kjo gjë nuk ishte ndodhur asnjëherë në javët e fundit kur kanë filluar edhe protestat e Partisë Demokratike në sallën e parlamentit dhe në komisionin parlamentare. Më konkretisht, Anesi, si ai arsyetojnë pra kërkesën e tyre pra për përjashtimin e kolegëve demokratë, pikërisht deputetët e Partisë Socialiste, më saktë 7 deputetët? Si pas socialistëve, deputeti Flamur Noka ka bllokuar foltoren, ka ndezur flakadanët, ka shtyrë gardën dhe ka fyer edhe deputet socialist. Edhe për zotin Gazmend Bardhi është i njëjti arsyetim, pasi akuzohet për fyerje ndaj deputetëve socialistë dhe për organizimin e të gjithë pjesës këtë protestës. Ndërsa për zotin Edi Paloka, arsyeja është se ka tentuar të qëlloj me shpull deputetin socialist Petro Koçi, ndërsa për dy deputetet Elda Hoti dhe zonjën Albana Vokshi, socialistët pretendojnë se këto dy deputete kanë ndihmuar zotin Noka në ndezjen e flakadanëve dhe i kanë dhënë atij flakadanët. Ndërsa për zotin Berisha, akuza është se ai ka bllokuar foltoren, ka fyer deputetët dhe ka fyer dhe kryetarin e kuvendit Lindita Nikollën. Në rast se do të përjashtohen sot deputetët nga sekretariati i etikës, kjo do të thotë që ditën e nesme ata nuk do të marrin pjesë që nesër pra në seancën e radhës ku miratohet votohet edhe buxheti nënpërnen. Po, sekretariati i etikës do të mlidhet në orën 16 dhe në vendimi i tyre do të hynë fuqi që në mesnat, pra do të thotë që nga dita e nesërme, që është e enjtja e parë e seancës, ata nuk do të jenë në seancë plenare, por rrezikojnë që të humbasin edhe seancën e radhës nëse ndëshkimi për ta do të jetë maksimal me 10 ditë përjashtim nga punimet e kuvendit. Ishim me gazetarin e Adysjen e Anesti Bajramemaj. Kongresi i Partisë Socialiste do të mbahet më 8 dhjetor në Pallatin e Kongreseve, ku pritet miratohet sekretariati ekzekutiv i kësaj force politike, si dhe do të vendoset për zgjedhjet e ardhshme në parti. Gjithashtu me anë të paneleve, Edi Rama ka menduar që të paraqiten arritjet dhe sfidat e majorancës së tij, duke nisur që nga integrimi dhe duke mbyllur me hapjen e Partisë Socialiste. Të premten e 8 dhjetorit, në orën 11, delegatët e Partisë Socialiste do të mblidhen te Pallati i Kongreseve për të marrë pjesë në Kongresin i jashtëzakonshëm të kësaj force politike. Adysjen ka mësuar se pas fjalimeve të Kongresit do të vijohet me vendimet e Asamblesë Kombëtare. Në këtë të fundit, do të miratohet vendimi për organizimin dhe zhvillimin e zgjedhjeve të përgjithshme në parti, si dhe do të votë besohet sekretariati ekzekutiv i Partisë Socialiste që mori detyrën në fillim të shtatorit. Sekretari për digitalizimin dhe rinin e Tien Gjafaj tregoj për Adysjenën detajet e kongresit. Në kongresin e Partisë Socialiste do të prezentohet platforma 7 pikëshe për riorganizimin e Partisë Socialiste nga sekretariati i ri ekzekutiv dhe sigurisht edhe ky sekretariat pastaj në bazë të prezantimeve që do bëjmë do të votbesohet nga Asambleja Kombëtare e Partisë Socialiste. Përveç se do të caktohet data e kongresit zgjedhor për vitin e ardhshëm, socialistët do të kenë mundësi që në 6 panele të paraqesin arritjet dhe sfidat për fushat kryesore të qeverisë së majtë. Do të kemi dhe piketat kryesore për atë që është ecuria e këtij procesi të riorganizimit në vitin e vijim për të përgatitur për zgjedhjet e vitit 2025. Pavarësisht se është një kongres i jashtëzakonshëm, do të prezantohen piketat kryesore të politikë bërjes dhe ato që janë zhvillimet kryesore që priten në sektorët më me rëndësi për zhvillimin e vendit, që nga siguria tek ekonomia, por patjetër duke kaluar edhe tek mirëqenia dhe mbështetja sociale, dhe sigurisht do të jetë edhe pjesa e paketës politike. Avancimin atyre që janë kauzat dhe ndryshimet që janë të domosdoshme brenda strukturës tonë, hapja e strukturës tonë.
Gjava i flet edhe për 8 dhjetori, një simbolike zgjedhur nga socialistët për të treguar forcën politike përballë rëndësisë së kësaj dite për kundërshtarët. Partia Demokratike nuk ka absolutisht ekskluzivitetin e datës 8 dhjetor. Është dita e rinisë, është një ditë e rëndësishme për të gjitha forcat politike në Shqipëri, por shumë e rëndësishme edhe për ne që duam të fokusohemi shumë tek rinia. Takimi delegatëve socialistë që pritet të zgjasë rreth 3 orë është parashikuar të mbyllet me fjalimin e kryetarit të partisë, një herësh edhe kryeministri i vendit Edi Rama. Mund të tingëlloj vërtet si egzagjerimi tep. Është e rëndësishme që vendet anëtare të Bashkimit Evropian të kuptojnë rëndësinë e zgjerimit me anëtarët e rinj nga Ballkani Perëndimor dhe me Shqipërinë, e cila pret tryezën e dytë qeveritare dhe nisjen e negocimit të kapitujve themelor. Ky ishte një prej mesazheve në një takim analist të stadit aktual të procesit të integrimit vendit, që nga argumentet negative deri në qasjet pozitive të tij. Sipas studiuesve të çështjeve europiane, akademikëve, diplomatëve dhe gazetarëve nga Shqipëria dhe vendet kryesore të BE-s, narrativa dominuese është fuqia transformuese e këtij procesi për vendet që aspirojnë bashkimin në familjen europiane. Në tryezën që organizohet për të dytin vit nga Instituti Studimeve Ndërkombëtare, u theksua se ka ardhur koha që narrativa e deritanishme se çfarë Europa mund të bëjë për Shqipërinë dhe Ballkanin të sfidohet nga ajo se çfarë rajoni ynë mund të bëjë për Evropën. Ju dha lajm të mira e fundit aktorit të njohur shqiptar Mirush Kabashi, i cili ndroi jetë dje pas një sëmundje të rëndë. Omazhet në nder të aktorit, ku morën pjesë artisti i njohur, koleg të Kabashit, të afërm, dashamirës dhe përfaqësues të politikës shqiptare, u mbajtën në Muzeun Historik Kombëtar. Vajza e tij dhe artisti i njohur dhanë mesazhe për kontributin e tij të pashmuar në teatr dhe kinematografi, por dhe si interpretues i shkëlqyer i poezisë shqiptare. Me ne e mbajti karakterin e hekurt, e mbajti megjithëse kishim shumë biseda, ishte shumë sportiv. Nuk ne flisim si shok, ai kishte shumë për të na dhënë, edhe dëgjonte. Na dëgjonte, shkëmbeni mendime, unë jetoj larg dhe biseda telefonike kanë qenë mbi të gjitha ato që kemi konsumuar. Mendi, cilat kanë qenë porosit dhe amanetet e ti, sidomos mbas së kohë të fundit, kur ai e pa që vendja ti mbas e përëndoj, me gjithë se kishte shprehur deri në fund? E vërteta është që ai nuk e mendonte që do vinte kaj shpet kjo ditë. Për ne ndodhi pak papritur, megjithse ai vuante nga një sëmundje e rëndë për 5 vite dhe luftoi, po siç thash më parë, ishte mësuar të fitonte betejat e tij, edhe kjo e fundit me vdekjen nuk erdhi papritur, megjithse ne ishim e dinim që një ditë do vinte, nuk përgatitesh kurrë për këtë ditë. Ka lënë gjëra shumë të mira, sidomos atë poezitë. Nuk e di, do të kenë thonë kolegët para meja, në 97 në zdiqë ku ishim në. A i thiri Rizon Haqrama, i tha atë pak i studio, kështë përgatit vetë një 10-15 poezi. Ua. Edhe muzikë të Aik Zarianit, ato pas i kështë gjithë kohën, për ishte mjeshtë. Mu shtoj lollën, gocat, shpeti, gjënaf, shpeti. Do kisha dëshirë që mos dvinte kjo ditë, ka shpejt për Mirushin. Se janë ndryshe këto duartrokitjet. Mirushi kishte kohë, tjetonte. Kur them për kohë, kishte shumë aftësi dhe rezerva për t'i dhënë spektatorit tonë, qoftë Durrësit, Tiranës apo të gjithë Shqipërisë. Se Mirushi nuk kishte nga ata aktorë që thush kishte rënë në përsëritje të vetës vetë. Ai gjithmonë ishte i ri, ishte i freskët në atë që jepte në skenë. Këmban alarmi e ka cilësuar akademiku Artan Fuga rezultatin e trimve shqiptar në provimin ndërkombëtar të PISA 2022. Ai rekomandon klasës politike masa konkrete për të motivuar rinin drejt arsimit dhe jo nga emigrimi, aty ku i ka syt rinia sot. Është një këmbanë e madhe alarmi për të dëgjuar, sepse në qoftë se nuk dëgjohen zërat e brëndshëm që flasin për probleme të rënda, substanciale që ka shkolla e mesme në Shqipëri, që i din prindrit, i din madje dhe mësuesit,
i din studiusit, i din profesorët e universitetit që marrin maturantët në vit të parë si student, në qoftë se këto nuk dëgjojnë, problematikat do jenë të mëdha, po kjo ka disa shkaqe që ndodhin. Cila është motivi që ne i japim adoleshentit dhe rinisë shqiptare për të studiuar me cilësi? Duhet ta dim që shoqëria jonë në disa drejtime nuk ja jep këtë motiv. Pse? Janë një pjesë të trinjve të cilët çfarë thonë, mbarim të shkollën e mesme, t'ikim jashtë. Dhe në qoftë se ne jemi sot më poshtë Ballkanit dhe nivelit të trinjve në vendet tjera të Ballkanit, ky nuk është më një problem kulturor, ky është një problem gjeopolitik që do të thotë ne në 20-30 vjetë e ashme, apo 50 vjetë të ashme, se kështu mendohet në kulturë, unë kam kohë që e them këtë, ne do të jemi një popull inferior, do të jemi një kombi inferior. Ky është problemi. E dyta, janë tekstet dhe programet mësimore që s'kan të bëjnë me mësuesit. E treta është shpërndarja e shkollës dhe mënyra e organizimit të rrjetit shkollor. Vendet të tjera nuk i kanë kështu të shpërndara shkollën. E katërta janë masat që me të cilat ne masim rezultatet. Rezultatet ne i masim në atë mënyrë që mësuesi nuk ka asnjë pasojë apo asnjë përgjegjësi për ato rezultate. Për mua, unë kam thënë, rezultatet e shkollës mesme duhen matur për ata studentë që shkojnë në universitet në vitin e parë të çdo dege nëpërmjet një auditimi kombëtar. Dhe mbi këtë bazë të rankohen shkollat e mesme edhe karriera e çdo mësuesi. Klasa politike duhet kuptoj që nëse ne nuk edukojmë me kulturë, shkencë, dije, brezineri pra këta 14-18 vjeçarët dhe pastaj ata të tjerët, ne duhet kuptojmë që me politizime, duke e menaxhuar shoqërinë vetëm me disa parametra bazë, kujtimu si që mund tjenë niveli papunësis, të ardhurat minimale, kujtimu turizmi e tërmeran, vetëm me këto të dhëna ne nuk mund të bëjmë dot, as kombi përparuar, madje nuk mund të sigurojmë as mbijetesën tonë si kombi. Pas pak do ndiqni OKB paralajmëron për situatë apokaliptike në jugun e Gazës, ku ushtria izraelite po ndërmerr bombardimet më të ashpra që prej fillimit të luftës. Mbi 600.000 vet janë nën urdhra evakuimi. Leo Messi është shpallur sportisti më i mirë i vitit nga revista Time. Argentinasi që fitoi Kupën e Botës në Katar i shton një tjetër çmim sukseseve të tij pas topit të artë të fituar pak kohë më parë. OKB paralajmëron për situatë apokaliptike në jugun e Gazës, ku ushtria izraelite po ndërmerr bombardimet më të ashpra që prej fillimit të luftës. Mbi 600.000 vet janë nën urdhra evakuimi, teksa kryeministri Netanyahu thotë se lufta mund fitohet vetëm përmes forcës dërmuese. 600.000 njerëz janë urdhëruar të evakuohen nga jugu i Gazës mes luftimeve të ashpra që po zhvillohen atje, gjysma e të cilëve të shpërngulur edhe më herët nga pjesa veriore e territorit. Qyteti kryesor në jug të enklavës, Khan Yunis, u bë shënjestër i bombardimeve më intensive që prej fillimit të luftës, teksa ushtria njoftoi se kishte arritur në zemër të tij. Agjencia OKB-s për refugjatët palestinez paralajmëron se qytetarët nuk kanë më se ku të shkojnë, teksa vend strehimet i kanë tejkaluar kapacitetet. Organizata e Kombeve të Bashkuara përshkruan një situatë apokaliptike, me më shumë se 80% të qytetarëve që kanë braktisur shtëpitë dhe luftimet që po pengojnë shpërndarjen e ndihmave jashtë një cepi të vogël territori. OBSH thotë se situata po përkeqësohet nga ora në orë, ndërsa viktimat i kanë tejkaluar 16.200, 7.000 prej të cilëve fëmijë. Situata po përkeqësohet nga ora në orë, ka bombardime intensive kudo, përfshirë në zonat jugore të Khan Yunis dhe në Rafah. Me zyrtarët amerikanë që po bëjnë gjithmonë e më të zëshëm lidhur me kostot njerëzore të luftës, kryeministri Benjamin Netanyahu tha se vetmja mënyrë për ta fituar luftën ishte duke përdorur forcë dërmuese kundër Hamasit. Izraeli beson se liderët e Hamasit mund të jenë fshehur në qytetin jugor të Khan Yunis. Sa kaq kabineti Netanyahu përballë me zemërimin e familjarëve të 138 pengjeve të mbetura, të cilët gjatë një takimi akuzuan qeverinë se nuk ka një plan për lirimin e tyre. Mediat ndërkombëtare kanë zbuluar prova të dhunimeve seksuale dhe gjymtimeve të grave nga militantët e Hamasit në sulmin e shtatëtorit.
Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan kërcënon me asgjësimin e Izraelit nëse inteligjenca e këtij shteti do të vras antarët e Hamasit në Turqi. Nuk do të jenë në gjendje ta marrin veten kur në nënvizoi ai. Erdogan kërkoi edhe një herë dënimin e Netanyahut në Hag, njësoj si Milošević. Turqia lëson një tjetër kërcënim serioz në adresë të Izraelit. Duke komentuar raportimin e medjave se Mossadi inteligjenca izraelite ka thurur plane për vrasjen e antarëve të Hamasit që jetojnë jashtë Palestinos, presidenti Recep Tayyip Erdogan paralajmëroi me asgjësimin e shtetit hebre nëse një krim i tillë do të kryhej edhe në Turqi. Ata nuk i njohin turqit. Nëse ata guxojnë të bëjnë një lëvizje të tillë kundër Turqisë, ata do të paguajnë një çmim shumë të rëndë që nuk do të mund të rikuperohen më kurrë, u shpreh ai. Erdogan më tej tha se tentativa të tilla do të zbulohen shumë shpejt fal fuqisë së madhe të këtij shteti në fushën e inteligjencës dhe të sigurisë. Nuk ka njëri në botë që nuk e di përparimin që kemi bërë. Për më tepër, ne nuk jemi një shtet i krijuar dje. Askush nuk duhet ta harrojë këtë, paralajmëroi presidenti i Turqisë. Ai kritikoi ashpër luftën ushtrisë së Izraelit në Gaza, ndërsa vlerësoi rezistencën e militantëve të Hamas, duke nënvizuar se pavarësisht se e rrethuan Gazën nga ajri, deti dhe toka, nuk arritën të merrnin rezultate as për një javë dhe as për muaj. Erdogan përsëriti thirrjen e tij që kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu duhet të dalë para drejtësisë ndërkombëtare dhe të dënohet për krimet e tij, ashtu si Miloševiçi për gjenocidin në Bosnjë dhe krimet makabre në Kosovë. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky anuloi në videokonferencë të planifikuar në Kongresin Amerikan mes ngërçit për financimin e mëtejshëm të luftës. Kongresi nuk po i tejkalon dot dallimet duke bllokuar ndihmën jetësore për Kievin dhe duke nxitur shqetësimet për një disfat të Ukrainës. Fati i luftës në Ukrainë zhytet në ujra edhe më të trazuara teksa Kongresi Amerikan nuk po i tejkalon dot ngërçin për të zhbllokuar ndihmat jetësore për shtetin në luftë. Shqetësimet u nxitën edhe më shumë pasi presidenti Volodymyr Zelensky anuloi një videokonferencë të profilit të lartë për Kongresin Amerikan, gjatë së cilës do të përpiqej të binte ligjvënësit të japin dritën jeshile paketës së re prej 106 miliard dollarësh të propozuar nga Biden. Fjalimet e tij virtuale në Senat dhe dhomën e përfaqësuesve ishin planifikuar për të martën, por u anuluan në momentin e fundit. Lideri i shumicës në Senat Chuck Schumer nuk e shpjegoi pse Zelensky zgjodhi të mos fliste për Kongresin, por tha se Kievi kishte nevojë të dëshpëruar për ndihmën. Ndihma e propozuar nga Biden është jetësore për Ukrainën. Republikanët e kushtëzojnë mbështetjen e paketës me shpërsimin e kontrolleve kufitare. Disa pretendojnë gjithashtu se presidenti nuk ka adresuar shqetësimet legjitime të Kongresit, lidhur me mungesën e një strategjie të qartë në Ukrainë për t'i dhënë garanci taksa paguesve amerikan. Ne duam t'i ndihmojmë Ukrainën dhe Izraelin, por duhet t'i bëjmë demokratët të kuptojnë se qëllimi ynë është t'i japim fund kufive të hapur. Ata nuk duan ta bëjnë këtë. Vendimi i Zelenskit për të anuluar konferencën erdhi pasi shefi i tij i kabinetit Andriy Yermak paralajmëroi se Kievi rrezikonte të humbiste luftën kundër Rusisë nëse nuk do të aprovoheshin ndihmat e reja. Më herët një konstatim i tillë kishte ardhur nga shtëpia e bardhë që paralajmëroi për gjunjëzim të Ukrainës para Rusisë nëse deri në fund të vitit nuk veprohej për mbështetjen ushtarake. Ngërçi i financimit vjen teksa luftimet në frontin e luftës janë në një pikë të vdekur, kundër sulmi Ukrainas në jug duke të jetë ngadalësuar, ndërsa forcat e Kievit po përballen me vështirësi për të ruajtur gjurmët në lindje të lumit Dnipro. Presidenti rus Vladimir Putin nisi një tur vizitash në Arabi për diskutuar për naftën dhe për paqen në lindjen e mesme. Gjatë qëndrimit në Riad dhe Dubai, shefi i Kremlinit do takohet me sheik dhe udhëheqës të ndryshëm. Vladimir Vladimirovich Putin. The Economist e konsideron fitimtar në Ukrainë. Time e përfshin në mesin e finalistëve që mund të kurorzohen si njeriu i vitit 2023, tani presidenti rus Vladimir Putin, i pak kënaqur me rikthimin e tij në tryezën e G20-s, ndonse në format virtual, nisi një tur vizitash mes petrodollarëve dhe sheikëve ku diskutohet për klimën dhe gazën. Presidenti rus sfidoi izolimin ndërkombëtar dhe fluturoi drejt xhirit ku nuk rrezikon arrestimin. Shefi i Kremlinit do të zhvilloj bisedime me princin e kurorës Arabisë Saudite, Mohammed bin Salman. Nafta dhe paqja në lindjen e mesme janë në agendë. Putini do të takohet edhe me shejkun bin Zayed Al Nahyan në Abu Dhabi. Dy liderët u takuan edhe gjatë këtij viti në Davosin e Rusisë në forumin ekonomik ndërkombëtar që mbahet në Shën Petersburg.
Ky përforcim marrëdhënies vjen në një kohë kur Moska po e projekton veten me bindje të madhe në jug të detit të zi, në mesdhe me gjithnjë më shumë anije luftarake dhe në Siri, ku ka baza strategjike. Por edhe në konfliktin mes Izraelit dhe Hamasit në rripin e Gazës, madje Rusia është një nga shtetet që janë vetë ofruar si ndërmjetësues mes palëve për arritjen e paqes. Moska ka patur historikisht një raport të mirë me Izraelin, por kohëve të fundit është anuar më shumë nga Palestina, ose më sakt gëzon një raport të mirë me Hamasin. Disa burime të inteligencës përëndimore kanë raportuar se leadershipi Rusis e dinte për sulmin e 7 tetorit nga militantët e Hamas kundër Izraelit. Për shkak se nuk përballojnë dot shpenzimet mujore, mbi 17.000 pensionistë ende vijojnë të punojnë në një moshuar që të pleqërojë me dinjitet, i nevojitet një vlerë monetare aq sa paga minimale. Kjo është lumturi e mira, një pensioniste 65 vjeçare e cila çdo ditë udhëton nga Petrela për të shitur sado pak perime në kryeqytet. Pensioni që ka nuk e ndihmon të përballojë shpenzimet. Marr pension, po nuk më del sa shumë i vogël. Për vitet që kemi punuar neve, është nuk është mjaftueshëm as të paguim dritat dhe ujin, siç i marrim lem ka kursimit. Breqa ves ndihmon një çik, po mos kisha ato, kisha falementues, vishte as të jashtë. Si lumturia janë rreth 17.000 të moshuar sipas të dhënave nga drejtoria e përgjithshme e tatimeve, që ende çdo ditë dalin të punojnë për të përballuar shpenzimet mujore, të cilat pensioni që i kanë nuk i mbulon. Unë e përballoj se unë punoj akoma, po ato që nuk punojnë është tepër e vështirë, sidomos ato që s'kan asnjë përkraj asnjë gjë. E nëse ndalemi këtu, që një çift pensionistësh të pleqërojë me dinjitet, ka nevojë mesatarisht për një vlerë monetare prej 44.500 lekësh në muaj, pak më shumë se sa paga minimale në vend. Pjesën më të madhe të të cilave e merë zëri ushqimeve, pasuar nga kujdesi shëndetësor, energji elektrike deri te komunikimi e argëtimi. Shumë i ullët, ka një njeri timin që merë 70.000 lek, 70 i ban një kokër në muaj. Një i moshuar në zonat urbane merë mesatarisht 17.350 lek, ndërsa në zonat rurale deri në 10.349 lek, ose thon ndryshe 2.5 herë më pak se çfarë ata kanë nevojë. Shumë që jetojnë vetëm, se në fëmijët janë me fëmijët e vetëm, në s'kanë mundësi ti të përballojnë prindëve. Ai sa duan prindit për ilaçe. Ju zotri punoni akoma? Punoj. Ja. Të punë. Ju ndihmon sa të pak për të përballuar ato shpenzimet e muajit. Teksa i pyesim se për çfarë ka nevojë, përgjigjen kështu. Duhet i paketni më shumë. Shumë bile se shqiptari ka shku deri aty kës bamë. Një pension duhet jetë të paktën 700.000 lekë. Me këto çmime që janë sot. Dhe rrokat mbi 1.200.000. I vetpunësuar në biznes privat dhe deri tek shitja në tregje të produkteve të ndryshme ushqimore, këto janë punët që një i moshuar mbi 62 vjeç kryen ditët e sotme. Tregu i hapur i Novoselës, edhe pse funksionon një herë në javë, ka një rënje theksuar të fuqisë blerëse. Konsumatorët angohen se me të ardhurat që kanë nuk përballojnë dot nivelin e çmimeve. Ndërsa tregtarët shprehen se çmimet janë në minimumin e mundshëm dhe sërish çdo javë e më shumë bie konsumi përfshirë edhe produktet ushqimore. Të gjithë fshatrat e njësisë administrative të Novoselës në bashkinë e Vlorës një herë në javë e kanë tradit dalje në tregun e hapur. Kush për të shitur e kush për të blerë. Por ky treg në të njëjtën kohë është edhe një treguesi gjendjes ekonomike të zonës. Blerësit në shumicë shprehen se çmimet e larta po e bëjnë të papërballueshme blerjen edhe të produkteve ushqimore. Gjan fare janë. Nuk u qasesh dot. Nuk qasesh dot. Asnjë gjë, as për të pyetur se. Faleminderit. S'kemi çfarë bëjmë, vim marrim në një gjë çgjë dhe hyjmë do marrim. Pensionet në fund. S'kemi çfarë të bëjmë. Me 100.000 lekë të rrosh, ë? 100.000 lekë. Gjërat në maj janë të bëft në najote. Po si ja dilni? Po si ja dilim ja me të keq. Kjo tendencë reflektohet edhe tek tregtarët, të cilët sa më shumë kalon koha, aq më pak shesin, edhe pse çmimet sipas tyre janë në minimumin e mundshëm. Fuqe blese nuk ka. Ja, 500 lek ajo mandarinë atë. 600 lek kjo. Kjo 1000 lek. Do të thonë të vjetra valla. Çfarë dëm këna kjo ja? Po rrim këtu, po shkam çdo as 30 kg. Na javën ja sa vinë po bie. Ka me para, nuk ka me. S'ka njerëz.
Edhe që marrin nga pak për çorë fëmijëve. Kukarallik. Veç mungesës së konsumit, tregtare konsumator përballen edhe me infrastrukturën e munguar të tregut në të gjithë territorin e Bashkisë së Vlorës, e cila prej 3 dekadash nuk ka ende asnjë treg të mirëfillt.